طالب العلم خذ من نظمي الدرر واسمع لنصحي وانقل عني الخبر ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا فاخشع ولا تكوك الغاوين مفتخرا <applause> الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله لازم تندرور يمت الليبري ودزيمي محمد صلى الله عليه وسلم نأشتب Ky libër, siç e dini, është një përmbledhje prej librave të, prej e prej librit të Ibn që është disa vëllime libri i Ibn Kaimit. Edhe sonte do ta trajtoj mundësimin e tij në ushqim, siç tham, apo në ngrënje. Pejgamberi alayhisallatu selam nuk e refuzonte ushqimin që në gjendej dhe nuk kërkonte që nuk gjendej. Më thonë, nuk kërkonte një gjë që nuk gjendej në shtëpin e ti. Po ashtu thot kur ti ofronte diçka për të ngrënë, pejgamberi Ali sallallahu alaihi e hante. Dhe thot përposa atyre ushqimeve që nuk ja pranonte vetja. Kto i lindte dhe nuk, i ndalonte dhe normalisht kur nuk e ka përbuzur ushqimin. Ka pas raste kur ja kanë ofruar një ushqim apo çop familjar, çop dikush tjetër, kur s'ka mujt me hunger se ka hunger dhe s'ka fol. Jo sikur të na që aj, ka s'ka bohiçë mirë. Para mëno për, më për shembull gruaja ta zon me orë të tëra me bë ushqimin, edhe në fund më, më thon kur gjës pas ke bën. Ja pse se ha në këtë. Për më çfarë ndjeni është për gruan se fan Allah. Sa lodhët ajo. Me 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 përgatit atë gjella të ushqim edhe në fund më, më thon vallaj të ke çe ke bë. Ha pak, edhe thuj, s'po mu i me hongër, s'ja si mirë diqka, gjinë një lojnë metode që mësë mundi ketë, se gjinëja femënore i merë shumë nga të zemrë të Përgjësë si jo, shështu të allozë, vëgjëre ka kryu karakterin e femnes. Nëse i pëlqente e hante, nëse nuk i pëlqente, e lindë lin, të thotë. Dhe thotë, si që ka lënë edhe nuk pëlqente ngrënjën e hardhucës, mishin e të cilës nuk ishte, me mishin e të cilës nuk ishte i, i mësuar. Profeti Alisatë o Selam hante atë ushqim që gjendej, e nëse nuk ishte diçka për të ngrënë, pejgamberi i gamberi Alisatë samë bëndë të durem. Po bënd të durim, madje ka pasë raste kur profeti Alisa të samë për shkak të uriz, e dini apo adithin, e lidhë të barkun e ti me gurë, subhanë Allah. Parëm ka pasë rraste ka dalë Muhamidi Alisa të pejgamberi Allah të e, pejgamberi Allah të, nëse kemi më ratë së pro. Ka dalë për jashta, edhe sahabët tjirë pas të e ka ndalë. Qa ki dalë e Resulë Allah? Qa të kështime dalë, po përëtanë? Më ka shti ato që edhe juve ju ka shti me dalë, që s'kan pasu shqem dy muj dit, nuk kan dezjar mit e pegamere s'asam u shqem me bo, dy muj dit aq prej dhim të zbarku dhe më thonë që s'ka pasu shqem e ka lidhë barkun me gurë, subhanallah Alloj, na nuk i kemi këtë gjendje këtë kemi edhe ata që janë që në varfnit të madhe që janë kanë subhanallah, për me hongër kanë riskun e kanë Pastaj thot, nuk ndizej thoi zjarri, zjarri për të gatuar ushqim, po ashtu profeti alayhis salatu wassalam ka ngrënë ëmbëlsir edhe mjalt. Bashtu e lexu subhanallahu, të po xhallar që i kanë çeve mulsinat. Kini vërtet o xhallar që i kanë çeve mulsinat. Pejgamberi sa sami ka pasur çeve mulsinat edhe mjaltën e ka përdor. Thot të cilat i pëlqen të shumë. Profeti alayhi salatu sallam thot ka ngrën mishin e deves, delës, pulës, zebrës, lepurit, ushqimin e detit Ushqimin e detit. Do të gjithë këto ushime e ka përdor Muhamedi alayhi salatu salam, po ashtu ka përdor edhe mish të pjekur. Një dobin kllap apo ceki, mishin e fërguar, kur është hongur mishi i fërguar dhe mishi i devës, pejgamberi sa të sa ka marrë abdest edhe njerë. Si, qysh, tek, nuk e di. Nuk e dinë se qka do të thotë kjo, pse mas mishit deves me marrë dhe njerë abdest. Allah, zëmë gjel, e normalisht do të amësem, insha Allah, ditë në gjykimit, apo? Pastaj, thot, thotë profeti a.s. hanë të hurma të njoma dhe të thata, buk të përzirë me mish, buk me vaj u liri, dhe po ashtu thotë, tronguj me hurma. Kastravica, tronguj me hurma. Hurma, ka hongër Muhammedi a.s. Kungull të gatuar, të cilën e përqenë të shumë, pasë tërma dhe hurma me gjalpë. Hurma me gjalpë. Po ashtu pejgamberi a.s. thot e kishtë të qefë shpatullën, e dë më thonë ishte mishi shpatullës, ose pjesa e përparme e de deles. Në të shumë të në rasteve, ushimi ti shtrohej në tokë mbi soferë, Po pejgamberi alayhi salatu sallam thot urdhronte që ushqimi të hahej me dorën e djathtë dhe jo me dorën e majt, sepse me dorën e majt han shejtani alayhi lana. Ka pas raste ku e ka pasni person Muhamedi alayhi salatu sallam duke ngrënë me dorën e majt, ja ka kap dorën Muhamedi alayhi salatu sallam. Që mos më lën shejtanit alayhi lana me ngrën ushqim. Ushqimi i shejtanit është me hëngër me dorën e majt. Po ashtu pejgamberi alayhi salatu wassalam thot hante me tre gishta dhe në përfundimin e ushqimit i lipinte ato. Ka hongër ushqimin apo edhe ka ndaluar pa i lipi para se mi lipi me i fshi me peshkir apo me diçka me i fshi, po mi lipi. Tash e trajton ndërsa këtu me tre gishta Sheikh Albani Ramullahu Taala tre gishta me hongër, me hongër me tre gishta. Në shish arab që hanin me tre, do të thon hanin me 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 dorë apo me gishta hanin. Edhe dhe vesh neve që ishim në atë ballkonit të Evropës që ishin, na ipshin asi lug të plastikës për me hongër orizin. Edhe pse shumë më lezetshëm është. Sa Allahu xhel e ka kriju lëkurën e gishtave, një lloj një lloj substance e ka kriju që ta tret më mirë ushqimin. Shkencëtarët e kanë vërtetuar. Edhe është më lezetshëm ushqimi. Po ne imi mësu me luk, edhe kemi vazhdu me luk, E Shekha Albani Raimullohu Tala, se ma bëjke një, një arapa të të ha hathë i ke, me gishta sënë, sënë. E unë të është su në mësesha me gishta me ongre, provojshja, po së, e, e koni një orti edhe ajo në me, me gishta. E Shekha Albani e komenton këtë qështë me tri gishta, thot edhe lukë, thë ke ka thonë që edhe me tre gishta mirët lukë, edhe kjo sënë Thot edhe me luk, edhe me luk o sënë me, me ngrën. Gjabiri radiala anhu ka thënë pejgamberi alai sallam ka ordruar që të lepien gishtat dhe pjatat. Aj sallallahu alai sallam ka thënë ju nuk e dini ku mund tjetë bereqeti vlasdi. Do shta habibje, vloje, do shta Allah subhanehu e ta'ala kretë ushqimin e ki hongër, në që vende ku të kamet ushqimi, në që vende e ka qua Allah zë vëgjel bereqetit. Edhe në që vende ti e pastrën me gisht edhe e hanë. Sfana Allah e kom pa shi Abdullah Adem El Albani, çdo javë ta kishim me to, kishim piknik. Aty edhe kraci me to, shkojshim në shkretin aty, edhe bëshim pyetje. Pra i xhumo kemi pas deri na kshab rishin. Edhe inçizoj shon ne kështu me audio. Tan kon rishin me to, do të thonë një herë në javë kemi pas pra i xhumos deri na kshab. Edhe veç pyetje për gjëje, pyetje për gjëje edhe ishte kadakadole në sharonte në fillim, se nëse dishin fillim, arabishtën mirë edhe në gjdo fjallë kadakadole, kadakadole gjullë, letrare, kështu, tamam kështu që është në shkollë, që shumë sot në klasën e parë, e në sharonte sharon kadakadole. Edhe, sufanë Allah, parameno për shamën nëse një lëngë e ka pi prej qëtujt, lëzni, një lëngë nëse e ka pi, kësi lëngë që është i trash, apo, lëngë portokalli, lëngë vishnje, lëngë lëng pjeshke, kër e pinte, këtu që ka me disa në i e lëngut, e shtik e gishtin që të që e bëjke. Shtu e bëjke, edhe e edhe e lipin të gishtin. Edhe në ngot. Lërë më në shqet. Qa që praktiku si përpikti sënjetit pejgamberi sallallahu alaihi sallam? Se nuk e den ku Allah zë vajgjale ka qu bërë e qetin. Se pejgamberi alai sallallahu alai sallam bile ka pas raste, ka pas raste kër i ka thonë njoni, Ja Resulallah, s'po mu i mungi. S'po mu i mungi. Thot, ha bashk. Ha një bashk, tha. Kur ta një bashk, ka bërë qëtë. Në kemi pas bërë qëtë për para, ka në hongër këtë bashk. Si u përzi, si u ndonë, jo pjata që pjata se cili kryet vjeti sen, shkoj bërë qëtë. Hubi bërë qëtë. Qëfar thot? Ibn Abasi, radilan, huma, thot se pegame sa sam ka thënë, kur ndon njeri prej jush të haj, mos t'afshi dorën e ti, por të t'lepi vetë gishtat, ose t'ja lepi dikush, dikuj tjetër. Shkuptohet otja. Mos t'i fshi duart, ose t'i lepi, ose t'ja lepi dikuj tjetër gishtat. Kujtë me alipi? Bra, ha valdë koftë. Grus, lejot, me alipi gishtat edhe fëmijës. Fëmijës, a ja lipin i gishtet, për shamë, a, a ja lipin gishtat? Nëse ja lipin i gishtet fëmijës, pëse gruës mësë përja lipi i gishtat? Për gishtat? No, no. gishtat, fëmijes, gruës, gishtat? Vetë pejga mirë, arisa sa për thotë. Që është, që është për thotë të ditin? Thotë, kur ndori e prej ushtë të hajë, mos të afshi dorën e ti, por të lepi vetë gishtat, ose të ja lepi dikuj tjetër. Shënon Buhariu dhe Muslimi, Sheikhu Themin e Ramullahu Taala thot kërkohet nga njeriu që kur të mbaroj ushqimin ti lepi gishtat e ti para se ta fshi të pastroj me shami apo me diçka me peshqir, ashtu siç ka urdhëruar këtë gjë pejgamberi Alayhisatu Sallam e kështu me radh. Dhe t'ja lipi dikush tjetër thot është e kuptueshme dhe lehtësisht e realizueshme, sidomos me burrit dhe gruas ekziston dashuri shumë e fortë. A ka një problem grus me lipi gisht të ta? A ka problem? Sko. Për dhe sa ma shumë ti me grun ki, ki kontakte se sa një lipi dhe i gishtit, apo? Shtu që edhe shto dashnia, apo edhe, edhe bereqeti vjen. Apo edhe bereqeti vjen. Pastaj thot, i thotë, Profeti nuk thot vetëm se të vërtetën dhe nuk ka mundësi As mund të ta që çaj të thotë diçka që nuk është e mundur, apo prandaj në lidhje me këtë çështë themi se është e mundur madje shom, sepse kemi raste kur fëmijëve ja lepin gishtin apo e ka për shemboll ndaj gisht me çokoladë, ka bosen për mja pastru, ja lipin fëmijës gishtin. Normalisht edhe grujë apo gruaja burrit. Po ashtu Shehu, Allahu mëshirof Shehu Themini, thotë mjekët kanë thënë se lëpirja e ushqimit Lëpirja e gishtit, gishtrinjeve, pas ushqimit, shkenstarët, mjekët, kanë thonë, se lëpirja e gishtit, pas ushqimit, që tjetë ushqimi në gisht, thotë posedon një material, një substancë, me lena allotë së përna o të ala, thotë i cili, cili del gjatë lëpirje së gisht, pas ushqimit, dhe letëson të retje në ushqimit. Një i ta gjohë vlasni me macën. Qa bënë maca? Pse thënë moca është e postër? Pse thënë qeni është i papostër? Te qeni, ka bakterie, ka ka mikroba, mikroorganizma, në trupin e ti, ndërsa te moca s'ka. A mocen, e keni pa macën s'a është e postër e lipin këtë trupin e vetë? Këtë trupin e vetë. Tërkone ka me gjukë. Që ajo gjukë tajon një substancë që është kundër mikrobeve që ai trup i mocës kontaminohet me mikrobe, do të thonë kontaminim mosht kur të prekat, kur ta merr apo mikrobin dhe maca nëpërmjet gjuhës e pastron prit trupin. Pastaj thotë Ne përmendëm këtë gjë që të dim urtësinë e shariatit, apo shumica e njerëzve nuk e kuptojnë këtë sunet, mbarojnë së ngrënit dhe tavolina mbetet me ushqim apo çohën dhe i lajnë duart para se të lëpin, kusë pejgamberi alayhis salam na ka treguar që duhet me i lëpi kishtat para se mi pastru. Ju çish më apo tas restorana të bile bile muslimanët i vjen marrë, doni mi pasu çafirat jo muslimant edhe në ngrënje, e mer me dorën e djathtë e mer thikën me dorën e majt han po mëse e pa sobra vllajë jo, muslimanë ti ti han me dorën e djathtë po më marrë shejtani i ka mësua ta me dorë të majt me hunger se jam jo musliman po ti si musliman ja po morë u po shojin tash kret po han me dorë të majt societe që i thënë turqi po e ti tash me hunger me dorë djathtë ah subhanallahu Jo mërë krenoj, i krenoj. Krenoj se une ha me dorë djatë. Senet i mira, une i bëj me dorë të djatë. Senet e fliqta, me senet, për senet fliqta, une përdori dorë në majtë. Kur marë të haret, unë darë marë me dorë në majtë. Kaqë? Shekë Alban Ramullohu talë, thotë, në hadith gjendë një edukate bukur për edukate së ushqimit, që është lepirja agishtave, Edhe fshiria pjatës me të, shumë pre muslimanëve sot e kalënët këtë veprim duke ndikuar nga traditat e jo muslimanëve. Pasta e thot, pejgamberi alisratu e salam, nuk hante mbështetur dhe kjo është tri forma. Kjo është tri forma. E para, të mbështeturit nga njëra anë edhe me hongër. Zban. E dyta, ullja këm kryqë edhe me hongër. Zban. Zban. E treta, të mbështeturit mbi një dorë dhe ngrënja do, me dorën tjetër. Të treja këto janë të papëlqyera, thot pegamen së samë kanë ngrën duke ulur mbi themrat e këmve. Themrat e këmve, edhe, du me të nështu që me netë, themrat e këmve, bravo, jashtu, themrat e këmve edhe kanë ngrën ushtë qëmë. Thot, un ule ma shtu, siq ule të robi dhe ha siq ha robi po që kjo është, që e miras mirës është në sofër, Një po kur ki kari, kari kullës, ki që ka banë. Nuk i, nga po themi që është e përqyja, nuk po themi që haram. Profeti Alessalatu Selam, kur fillon të ngrënjen, ka posë shumë më shumë bere që të vëllaz për para odat kërë e në konë, kërë i kanë qitë ato uh, sofrat, e mdhaja, ato sofrabezat me katërorat kuqe, ta qitë flijen për para atë ti ka qitë spesat të tërshi. Unë e shpesh ku shkete të teza, që të ne, ma bëjnë, ne se në tavëlin ma qesin veç. Vesh ma qesin atë at, sofrabizin e, e kuq. Edho është një ndjen tjetër e veçantë, është <tër> ma mirë, së fanë Allah. Me gjithë ato që shumë gjëra të bukre e janë, artistike e janë në për restoran e sene, unë e qëta që, që keshe në Itali, që keshe të kjoj vlo Ademi, të, të shpia ati në një dorkë që në abonën, unë si muhon Kosovë speca turshi, një pjesë e specave turshi, pjesa tjetër e specave turshi me pavlak, tjetër e ato tranguit, kastravecat e turshi, së aty, e kishë bo vetaj së gjukin, plus patligjonat do dhe të bio, këti kishë bo tamam, mamë, si në Kosovë, bra, si në Kosovë. Nuk për një në vetin që je jashtë, avotar, knatësi, me tradita tona. Thot dhe urdhron të atë që dohante, ta përmend të Allahun subhanahu wa taala, duke thënë kur ndonjëri prej jush thot ha ushqim dhe le ta përmend Allahun Allahun e madhërisëm, thot e nëse haron përmendjen e Allahut në fillim të ngrënjes thot bismillah fi awwalihi wa akhirih. Nëse vllazni, në fillim ju mashtron ju, ju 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 Haroni apo ju bën haroni ju bën shejtani me haru, atëherë duhet me thonë bismillah prej fillimit dhe i rimbarim, me një transmitim thuet që e vjell shëjtoni ato që e ka në grën që nuk e ke thonë bismillah në fillim. Profeti Ares Ratu Selam ka thënë ushqimin në të cilë nuk përmendet Allahun, nëse nuk përmend Allahun është ushtim për shëjtoni. I ke dhonë ushqim shëjtonit. Po ashtu, pejgamberi alayhi salatu sallam ka biset, ka folur gjatë në në kundështim të hekëll kitabëve, të cilët thonë mësë me fol, zë du të me folë kur të hajsh. Ka disa të na që thënë, kur të hajsh, ka s'ka biset. Jo, jo, për nga mire, së samë, ka në grën, ka në gjatë, ka, ka, ka folur gjatë në Dhe thotë, profetja e së vazhdimisht u, afru, u u afronte ushqim, u afronte ushqim me safirëve të tij, ashtu siç veproi njerëzit bujor. Po ashtu Muhamedi alayhi salatu sallam thot kur e ftonin për të ngrënë nuk, nuk, dilte prej shtëpisë derisa të bënte lutje për anëtarët asa asa e asaj shtëpie dhe duke thënë e ftaro inde kum saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika. al malaika Profeti alayhisatu sallam bënte lutje për ata që ftonin të varfrit për të ngrënë dhe i lavdronte data. Po ashtu pejgamberi alayhisatu sallam nuk ndjehej në siklet kur e thirrte dokush ndokush për ushqim. Jo mi shku veç të pasurit. Po shkoi edhe të varfërve. Se edhe i varfëri po ka qef një sevap me fitu. Apo? Të në të kundër të një. E gjenë e gjen atë momentin e durë, thëtë vëllaj, më ka thirë dikush tjetër. Ando shta i parit ka thirë. Ka të zekë një hoqë, që e ka kry doktoraturën njërdan, thëke për në zonësin e shek, shek Albanit, thëke ka pas rasta, rast, thëke dhe nësi një fmi e ka thirë në shpitë vetë. Nuk e ka refuzu, i ka shku fmi si i ka shku. Fmi si i ka shku, fmi, fmi, ala me dietar. Më thonë, aqë kanë qenë modest djetarë, të po. po. ashtu, thot profeti Alisacam, kur ishte i agjërueshëm, dhe i ofroni në Shqip, normalisht të është unë jam agjërueshëm, dhe, dhe ka urdhruar se kujti ofro të ushim duke qenë agjërueshëm, thot letë të bëj lutje për atë që je për e nëse nuk është agjërueshëm, letë haj, Po ashtu, të pegamberi Alisacam, i urdhrej pegamberi Alisacam, ata të cilët nuk ngopën, a i bëti kush zgopët, ha, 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 i cëngopët, thot që të mblidhen gjatë ngrënjes me hongër kret bashkarisht. Me hongër kret bashkarisht. Dhe thot të mos ndohin me hongër se cili. Dhe ta përmendin Allah në fillim të ushqimit që në mënyrë të kenë bereqet. Po s'pate bereqet, qetë, ti ke me hongër si kali edhe s'ki mungi. Kështu që, meri sebebet e bereqetit, nëse i meri sebebet e bereqetit, atëherë dhe më thonë kime pos bereqet. Po ashtu pejgamberi së samë ka thënë, birja ademit nuk kam bushur en më të keqe se barku i ti. Barkin e ka qëjtë en të keqe. Sa han të keqë, pjatë të keqe e ka qëjtë barkin. Edhe thot qëfar, thot, por nëse pa tjetër dua të bëj këtë, atëherë thot me të ndoj, një të reta u shqipë, thëtë. Një, e dyta thot, një të reta për uj, dhe një të për shka, për fryjë. Në atë tretë u tretë atë Bile, më më Bile dro është i mëj me marrë dhe frimë, apo. Në dhe në qatë shumë, hajmë, fatë këtësishtë. Ti jo, Alhamdulillah, ti jo. Në bëtë të tjerët, hajmë, fatë këtësishtë. Qa ty, këtë sanët i bëjnë, së njëtët praktikojnë, praktikojnëve, qa ty, pak si problem. Profeti Alisratus Salam, një natyrë, një natë hyri në shtëpi dhe kërkoi ushqim, por nuk gjeti, edhe tha Allahumma at'im man at'amni waski man sakani. O Allah ushqe atë që më jep për të ngrënë dhe jepi të pi atij që më jep të pi. Po ashtu ishte udhëzimi i Muhamedit alayhi salatu wassalam në pirje, thot e kishte në qef Muhammed pijen e Lesotsan pije në ftoft dhe të ëmbël. Ftoft dhe e ëmbël. Ndë njerë profeti a.s. e pinte qërë një dobi së pëhanë Allah mjekësore. Thët e pinte qumështin pa e holluar. Po ka posë rast edhe ka hollu. Dhe profeti a.s. ka thënë, na begato o Allah në të dhe na eshto. Nga se nuk ka diqka tjetër si qumështi që mjafton për shuarjen e uris dhe të etjes. Do më thonë, edhe për uri, ta hek urin, po dhe etjen ta hek. Nëse ki etje, pitomël ti etja. Dobi shumë e mirë nga Resulli sallallahu aleyhi wa sallam. Po ashtu nuk ka qenë pre udhëzimit të pejgamberit alesatu sallam të pi gjatë në grënjes. Ska qenë. Po normalisht nëse ka probleme një riu, atërë lejot me pi. Ka dikush gjatë në grënjes, ja njësë edhe i vjen me, jo me guksu, po qëka është e ja? lemza e kap, që ashtu. E kap lemza, s'mon me, me, me ngrun, atari lejot me pi. Ne po themi në gjëndje normale, nuk është mirë gjatë ngrënjes me pi uja po diçka prej lëngjeve, pos, kur të kryhet ushimi. A ti i përgaditej në bidhi lëngu i hurmës. Thiravnin le tangon qëto. Në mbrëmje, Dhe pejgamberi alayhis salam atë e pinte në mëngjes, si dhe natën në vijim dhe ditën pas saj dhe natën tjetër dhe ditën pas saj deri për ikindi. E nëse mbeste diçka për prej ti, pejgamberi alayhis salam ja jepte për të pirë shërbëtorit dhe urdhronte që të derdhë. Edhe një herë. Lëngu i hurmës ose lëngu i rrushit, apo Qëfar bënte në mbrëmje e pinte? Atë në mëngjes pastaj. si dhe natën e vim, dhe ditën pasaj, dhe natën tjetër, dhe ditën pasaj, dere për i kindi, e nëse mbeste të diqka prej ti, pre që ati lëngu, hurme, tash po themi rushi, apo, thot, pejgambera e sasam, ja jepte për tapir shërptorit, ose thot e urdhron të pas që të derë dhej. Qishmu derë të bere qëti zotit? Qëmë që kështë? Andaj du të më posë kujdes. A ke një vrejt? Lëngu në rrushit? Nëse qëndron një kod gjatë? Jo po flasë për ma herët. A ke një vrejt? Disa ditë le një of, dy of, tri of, ajo qëndron në raki. Ma më mide dhe se sam e ka dert. E ka dert. E na e pim në rrushi, Po ajo fermentohet. Po. Fermentohet. Fermentimi vllazën çish bot, Ka mikroba të posaçme që Allah i ka kriju për fermentim. Nëse i merr me mikroskop i mikroba janë ato. Po mikroza mi, mikroba që nuk të shkaktojnë dëm. Për shembull, ë fartina që bëhet e e e e e e e specave turshi. Për çka i bëhet? Për mikrobave. Për fermentimit. Fermentimin e bëjnë mikrobet, po mikrobet që nuk shkaktojnë domë. Qytet për përshamal, a ki po të azom për 2-3 ditë nëse i qet disa tranguj, disa, disa kastraveca, mi dizdilët për 2-3 ditë vinë bon bon tërshi. Se në zeti është rrëth bëjnë evnistikatoron që po thonë, është ambjent i mirë që mikrobat nuk rriju. Dhe që ato mikrobe shkaktojnë pastaj, tërshi, e bëjnë dhe më thonë e bëjnë shien me pas të thartë. Nëse, pas një ove, dy ove, i len dil, a i ecë më krejtë. Atër e bëti dëmë shumë për organizmin. Në fillën nuk është i dëmshëm, shumë, pas taj bëti dëmë shumë. <coughs> në pas kujdes për që shumë në lëngu të rushit, se këto i për është, që ditët e para, dyta, tretat, pas taj, a i raki bë Po Për ma shumë se tri ditë. <laughs> që nuk veç kur kur u pinte qaj lëngu, disa vlazni, disa vla, vlazni, vlazni janë njësit me kesh, janë njësit me kesh. Masë janë gjysurën një ure, pak i ushtike Pas i thot, nuk ka qenë pre udzimit pe i të alisacam, nese e trajtun këto, e në është uj që përzdijet me urma, ku prej ti përftofet, përfitohet një lëngë i ëmbël. Profeti sallallahu alajhi nuk e pinte kët pas 3 ditëve. 3 ditë. Pas 3 ditëve nuk e ka pi. Thot nga friga e thartimit dhe konvertimit në pijë desa. Au au fartoi keq ajo. Ja? Nuk <sharpat> po. <sharpat> po. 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 Koumousi, e dini o që ardhin, e dini o që Komo si Leni pije që farë dhënë? Që ashtë rështë, që ashtë rështë. Me... Tëra ditë jashtë, mas 3 ditë e shëndrot, është rëzik i shëndrimit në, është rëzik i shëndrimit në pije alkoholike. Andaj du të me posë E jo me thonë veç hajtë se është lëngë rushi, edhe se grojë. Pre udhëzimi ti sa sam është ai pinte ulur dhe ka ndaluar nga pirja në këmbë. Profeti alayhis salam një ka pirë në këmbë, ka thënë profeti alayhis salam ka ka dhën, profeti alayhis salam ka pirë në këmbë duke pasur arsye. Po ashtu pejgamberi sa ka pirë ka pirë në këmbë për të shfuqizuar ndalesën e pirjes në këmbë. Domethën ka pas raste ku Muhamedi alayhis salam ka pirë në këmbë. Raste raste, nëse ka pas nevojë e të tjerët kanë thënë për të treguar që të dyat lejohen. Po ashtu, pejgamberi alayhi salatu pinte me tre frymarrje vllazni. Çu shoh kjo tre frymarrje? Me tri gllën ka mirë po frymarrje. E pin, çka për shembull çto çka bismillah. Çi kjo frymarrje apo? E jo me bëu kështu. Edhe njerë me pi, jo sepse Oks, që ky dioksid karbon që del qëto mundet me pas mikroba. E ti që ato mikroba që po dalin prej pre jashtit prap pipin. pin? Një. Apo për atë arsye duhet me ndërprin rje. Dhe më thonë e pin. Pasta e pin prap. Duke, po. Për. <laughs> Dhe për atë arsye pe i gamere sësëm ka ndalu me i fryu shimit, apo? Me i fryushimit kanë ndalu, sepse dalin mikroba nga organizmi. Thot, kjo është më mirë për shuarjen e etjes dhe ruajtjen e shëndetit. A për që sa mirë për thot? Shuarjen e etjes dhe ruajtjen e shëndetit. Pse për thot ruajtjen e shëndetit? Me pi tri herë për thot, me tri frymarje, qenka ruajtjen e shëndetit. Për jam e se ka kalëzu, atër me thonë, po dalin do mikroba, shka këtë në smundi e se një, po thotë ruet dhe shëndetit, ki të shullum të e është që është ke. Që në startë e ullum të e në shojnë që dalin mikrobet. Pas të e thotë, do me thënja pyrjes me tre frimarje është, se për jam e se lërgon të enën nga goja e ti, pas i pinte dhe mërë të frim, jeshtë enës. Si që përmendet në, në fjallë në për jam e se sëmë, kur ndonjëre prej jush pi, atër mos të marë, mos të marë frymë brenda në enë, por të largoj enën nga goja e ti. Profeti Alisatë o po ashtu, ka ndaluar me pi në enën e thyër. Në gotën e thyër vlazni, zbon me pi. Nuk bon në gotë të thyër me pi, uj, apo diqka. Po, nuk lejohet. nuk lejohet me pi, edhe në ato që kanë qenë për para, për dini ato si të që kanë qenë ato, që që thënë atyne? Që <të> nuk shihet mrena, <të> që e ka naltë shishën, do më thonë atë, pjesën edhe mja qokështu, bismillah. <të nuk shilu mranda> Sepse mundet me qilu mrena, dhe që ka ti nuk e shetë, <nuk shihe> dhe du të më poskujdesë. Për shdo se në kapë mësu, Muhamidi sërallahu aleyhi vësallem, dhe thot dhe nga jo që nuk e ka patur grykun e mbyllur. Profeti e sësëm thoshte, Bismillah, në filen, të pires dhe e falendron të Allah, në thështë, Elhamdulillah, kur më të profeti e sësëm thështë, e vërtit Allah është i knaqur, nga robi që kur diqka, të diçka, ta falendroja atë për ushqimin që ja ka mundësuar dhe kur të pi, ta falendroja atë. A ti, sa dhe i e pëj uj i ëmbël për të pirë, uj që nuk përmban të shijet të kripur. Profetja e sësën para përqen të që kishte qëndruar një natë. Allah alem, ka në dobi, që në nuk e di. E pinë të ujnë, kishte qef me pi ujnë, që kishte qëndruar një natë. Një natë, 24 stekatër orë, dhe më thonë një natë, dhe më thonë një stekatër orë. Më thonë një natë, në një aspekt ditën tjetër. Profetit sa asem ka urdruar për mbulimin e enëve. e në dhe, duke vendosë një shkop mbi bi dhe lidhe në grukës e lëkurave që përdorën për të pirë. Të më thonë, qëfar? Në apidin e që i kemi apo? Edhe tash i kemi ato maqinat ku e diunë unë lorësit e enve, edhe tash për dy tri pjata nuk e lëshen maqinën, apo? I mledhin kreta ato end, dhe ka roste, gruja bjen gjumë, i haron të zëmë endë, nëse sheti që më bulloj e to. Sepse ka thonë pejgamberi sa të sa njëherë ndodhë që silët një smundje, një smundje, dhe e godet ato që i ka enët e hapura. Njerë silët një smundje. Qëllon që atë ditap të i kid enët e hapura. A dhe të në posë, kujdes. Edhe me imbulu enët. Musë me alon shejtanit, me ngrën pre atyre enëve. Po qoftë edhe një, që shkallis me aqitë. Po këmëtarë nësë është një god me aqit, me dhaj, mbuloje, të me pasë të një dojnë mbuloje, deri në takimin e radhës me, udhëzimit Isaselam në mjekimin e angëthit, shqetsimit dhe pikëllimit, Subhanik e Allahume, dhe bihamdik, e shheduan la ilaha illa ant, e stakfruke, dhe e tubu i lejk Allahuju shpërbleft.